Dhe shërmi që erdikoa që t'jemi sërish së bashku në emisionin këndi i diskutimit dhe për sot kemi vendosur të flasim për stinën e verës që tashmë po jetojmë dhe shiojmë ditët e nxehta të kësaj stine, por është shumë e rëndësishme të marrim disa këshilla shëndetësore se si ta menaxhojmë ditën gjatë kësaj stine. Me ne në studio doktor Agron Rexhepi. Mirë se vini doktor. Mirë se jeta. E mirë stina e verës apo jo? Po si jo, çdo stinë ka të e veta për deri pranvera, po karakterizohet me një energji më të ma dhe një stin energji, këtë me, kur gjithë shka ljullë zonë, gjithë shka gjallë mm -hmm. Vera është një vazhdimësi e pranverës, për po me një ullë intensitetit të gjallë rizë, kur veshë ndijet një nevoja pushimit, mm -hmm. temperaturat pak po të uh, uh, dopsojnë, kështë pak e temperaturat e larta, Pasaj vje është ta, po ka një rinjallje, prap, një pasurim, një begati, ushqimet ma të begatshme, ma të freskta, po dimir prap e kemi një ullje. Kështu që edhe ta një është batica së batica, ullje ngritje kemi. Unë mendoj që vera i ka të mirat e veta, po ka dhe rëzishet e veta, ashtu të sikur se dimri e kon fjallin të kështimi i peshës, prap, mm -hmm. më, po më lidhët me shtimin e peshës, është problem një nga problemet kryesore që po hasët në popullat, e që bartë shumë probleme shëndetësore në vete. E, këto temperaturat të larta me të vërtet janë që të bajnë pak ju iksh aktiviteteve, se nuk mund me zhvillu aktivitet fizik në 37 gradë se cjusë, si të mas në hapsirë të hapun, mm -hmm. po deshte nuk deshte të kufizon aktivitetin fizik. Po, dhe kjo nuk është po, për se cili njeri, por cil, cilat janë ato problemet ma kryesore që i manifeston stina e verës e, në aspektin shëndetsor? Po, sigur se goditja dialore, mm -hmm. ku është nga ato, temperaturat e larta, mos funksionimi mirë organizimit në e, largimin e temperaturave të larta, mm -hmm. në fladitin e organizmet, Pasaj, këtu kërësish kënë bëjmë persona që kanë probleme me sistemin kardiovaskular, mm -hmm. kur nuk ka funksionim si duhet sistemit kardiovaskular, se vyjnë një qarkullimi gjakot, duhet së gjerone në të gjakot që edhe bëhet kjo, pasaj aktivizon gjëndrat e ndjërësitjes që të temperatura për mes të argjimit të lëngjeve në ka organizme. Mm -hmm. Po ne duhet të kushtojmë rëndësit të madhe që të shmangëve problemit, duhet të kushtojmë rëndësit të madhe hidratimit, Mm -hmm. shëndetëshëm, ashtu si duhet bëhet, pasaj ushqyshmëri së shëndetëshme gjatë kësaj stinët verët, gjatë kjo e ditë e cila dalan shumë nga stinët tjera. Pa. Pasaj, aktiviteti fizik nuk duhet të namungoj, duhet të kemi kujdes si po vishëmi gjatë kësaj mm -hmm. stinët, edhe të jishmangemi ashtë sa kemi mundësi djeli të drejt për drejt, si pa, të mos orë të caktume. Djeli është, është, është problem në, në se cilën orë, apo në në disa orë? Jo, jo, është kohë të caktume. Mm -hmm. ë, është një orë të caktume prej orës 10 para paradite dhe në ora 4 pas dite. Unë mm -hmm. po e ljere është kësha me, me zgjeru dhe për një orë, ndoshta, pa. prej 9 dhe në ora 5 kësha me shtu që uh, janë rrezet kur bim pingull, mm -hmm. dhe janë mat forta, në matë rëzikshme. An këto rezet u për shka shka këtu, Po, për shka këtu, mm -hmm. djek e në organizëm, mm -hmm. po dhe janë të rënda për me përbalu, pëse është mm -hmm. me dëvërtet e piku temperaturës. Në këtë arsion, me dojë edhe aktiviteti fizikë, dhe pëse jemi në stilë në verës, nuk duhet të ndalet, po duhet të shmanget në dy skajt e ditës. Heret në mëngjes, apo në pra, orte... Në, në kotë her... hera duhet menagjuar punt? Pra jo në këto, në, në pikun e djelë. Jo, në këmë fjallin pikrisht e aktiviteti fizik. Mm -hmm. Dojmë bëjmë aktivitet fizik, jo dalëm në me, mes ditës. Po, mm -hmm. Po, në orë të hershmet më nëgjezit, ma e mire kështë me qenë 5, 6, 7 më nëgjezit, po edhe në orë të vëndshme pas orës 6, 6, 7, 8. Pas ditës, pa. Po, atër kurve që freskot, moti. Shumë të rëndësishme të kushtohet të hidratimit. Se është kohë kur humbëm lanqe, Nuk, uh, pim, për mes djersitjes, nëse mm -hmm. nuk... E qka të pimë, doktor? Nëse si këthejmë lagje, do të kemë probleme. Mm Qka të pimë? Uh, ma e preferu, mja është kjo ujë, ujë zotit. Mm. Kjo është ma e mira, mirë po unë e kam qështë që të shtohet në formë të qajet të mirët, pa sheqer, mm. sigurisht se pa sheqer, se të njëjtë në kohë e merë ujën. Se si qaj në këtë të temperaturat e nëzeta? Po qaj mund të pjetë edhe i ftoft. Mm -hmm. Po, edhe i ftoft mund të pjetë. Edhe vakt mund të pjetë mos të presëm tash ujën, kur të është fjallat e temperatura, mm -hmm. nuk preferohet që ujët jetë shumë i ftoft. Për arsye se mërënda në organizmin e njerë jutë, shka këto një ftoftje të organeve, mm -hmm. e cila qënë deshta pa pas deshtëm, qënë e, impulse në qendrë për kontrolimin e temperaturës trupit, edhe mund të aktivizon mekanizat për regjenerimin e temperaturës temperatura ma e mirë për rehidrim dhe për shuarin e etjes, është temperatura, edhomës, temperatura ujt, ujt, e dhomës tjetë. Temperatura e ujit, ujit të ke temperaturën e dhomës. Mm -hmm. është ma e mirë. Dhe absorbimi saj në organizm batë ma e shpejt, ma e mirë, po edhe etja do të shuhet ma mirë. Të mos pijet, se ne do të ashtomit deshtën në këtë kotë në dzetë, sigurisht se nëse s'kemi mundësin të hidratomi në vazhdimësi, do të nga kaplon etja tash mos bim viktim e ndjenjes së etjes e për njerë një herë ta pim 1 litër ujë apo 2 se nuk do të shujmë etjen atë mënyrë. Një thanje e Sami Frash rritosh se uji që pihet ngadalë shumë etjen. Ndërkësh me Islam kemi të obligueme që një gotë ujë të pihet me disa gllënka, me pushime. Pse vjen kjo? Nëse e merr, unë shpesh kam shprehit ju tham këtë janë vetëm për tipe ujë. A tash mëse marrin më bukfalësh me për ty kujt as për ty pët. Po mbaj ngoj. Vetës... Ne mbaj ngoj pa gëzuim mm -hmm. pjemë nga dal se impulset për shuar e një jetë si ki qysh në mbranda ngoj. Aty kur të marrsh ujin, ato shkojnë të çojnë impulsen në për etje, që me, kur të arrit në sasia mjaftueshme impulseve ne do të fitojmë ndjenjen që kemi pirë mjaftueshëm ujë. Për ndryshe, nëse bazohemi ta shujmë etjen tupi sasi te për të ujët, ne do t'i pim 2-3 apo ma shumë litra, mm -hmm. do t'a fryët lukëthe, edhe apo barku, por etje nuk do t'a shuim. Ti kushtojmë oh. në cikësaj tjetra, pra temperatura, sasia si po pijet, mm -hmm. qëfar kohë po pijet, edhe mos t'ket, mos t'jen lëngjët shëqerosunë, ti mund është me pijë edhe lëngjët pëmve, të shtrydhënë, po mos i shto të sheqerit, për kundra zi mund është me të hollu me ujë, nëse dëshirojmë që të absorbohet e, langu ma shpet pa. dhe të abajmë rehidrimin. Për ndryshë e langët e vleme, kanë dikun prej 8, 10, 12, ndështëta e ma shumë përshind sheqerna, të cilat jo që e vështirësojnë absorbimin e ujët, po për kundra zi e të rjekin lanë që të prej organizmet në zorë, edhe nuk lejojnë të, të hidratohemi si duhet, po japin turbulenca në sistemin të rëtës. Pra, kjo saj përket hidratimi që është shumë i nevojshëm, po, e, e në fakt dehidrimi që po delë si problem shumë shqetsuës po, gjatë stinës të dhejnës. Po dehidrimi bje si pasoj e ndjërësitjes, po. kërësirë gjatë kësaj kohë. Mm -hmm. Spimu i mjaftushëm, ndjërësit e tepër në hidrim ka edhe shkaktar tjerë, mund mm të vje si pasoj e shumë faktorve tjerë. Mm -hmm. mm -hmm. Mirë po, qëka është me rëndësi, ujë të pjetë në sasit me aftushme, në kohë të nevojshme, edhe të, të mos jetë i sheqerosën. Kemi pjetë shumë të, nuk preferon asë ujë të sinat përmbajnë në sheqerna, pasaj përmbajnë edhe substanca stimuluse, formës e kafeinës për shemullë, mm -hmm. Po në orët, unë këtë nuk e preferoj si domas, ditë, të mas gjatë ditës e në orët e hershmet më nqesit, për shkak se e rrisin diorezën, shtin me urinum atë e për me largu lanjë për organismet që sështë nevoje. Mund të pijet në orët e mramis, kur kem një molisje, për shkak qaj i, i zi, mund, apo kafja, mund të pijet një kënë ka para mramis, ka ora 5-6, për shkak të molisjes mund të nas stimulonë po jo gjatë ditës, po shkak se ndikon në largimin e mm -hmm. lanqeve prej organizmet. Te sasia. Mm -hmm. Autorët ndryshëm japim propozimet ndryshme, dikur shtë të gota, dikur shtë të gota. Edhe në emisionit tjera këtë e kemi theksu, besoj që së është e te për ata shta për sërisëm, yeah. ma e mira është të matët pesha, të mire 30 ml për kilogram pesh trupit, duke ashtu edhe dikur afërsisht edhe 10% trupit të eksportistat që bajnë aktivitete fizike, dërka që në këtë kohë të nëzet, në hupëm lëngje për mëzë një se dhe pa aktivitet fizik, tu e kompenzuat që atë sasin e te që e të lëngjeve, një është i shtohat të dikon rrëth 10% për shtës trupit. Nuk është e njëjtë për personin 50 kg dhe atë 100 kg të pinë 5-6 gota uj, apo 10 gota uj. Ajë, 100 kg që ka nevoj, ma te për të lanqeve që të bënë rehidrimin organizmit, krasu me personin 50 kg. Për këtë arsye, kjo është regus ma i Ndërka që të këfëmijët, duhet pasur kujdes të këfëmijët e kanë si përfaqen e trupit ma të madhe se peshën e tyre. Edhe këta nuk e kanë në atë mekanizmin djersitjes shumë të zhvillumë. Mund të vjetë e të mos njërimi i temperaturës te për që akumulatën trup, edhe njenjen e etjes nuk e kanë shumë të zhvillume si të rritun. Mm -hmm. Pra ndaj prindrit duhet të ndiku të këfëmjet që vazhdimisht të pinë ujë. Po, e përmendët më herët Përdojim, për po, Si pas nevojës, zakonisht njerëzit ndjenjë nevojë më rralë për uj, a alarmisë e duhet për uj. Që ka nënë këptënë si pas nevojës, se trupit, po, si pas, apo që ndjenjë vetë njerëzit? Po, si rio? pas nevojës, njerëzit ndjenja për etje, la imrodhët, kërë hum për mes njerëzitit, së hum të një përqen të peshës të trupit momentin kur e shumë djeni e etjes, që ke qeni dehidrum, ti do të mi pitë pak të në dy gota uj, një që të batë një rehidrim i knajshë shumë i organizmi të në. Në këtë ko, mirë që të mos bazohemi bashkët në djeni të eshtohemi, të kemë djeni e etjes, mande ndaj të pimë uj. Mas të prejsem, se në momentin, po, se në momentin, kër është e mund djeni e etjes, në vetë se jemi të dehidrum. Mm -hmm. Për këtë arsio, preferohet që vazhdimisht të pijet ujë jo për njëherë 2-3 gota, o të pijet në glënkë pas glënke, vazhdimisht të bëjnë një rehidrim të mjaftushëm të organismit. Të mbajmë organismin mm. të rehidruar. Të moshuarit? Të, të moshuarit, mm. po ashtu kanë nevoj të marin lanqe në sasit mjaftushme, përveç i lanqeve, mirës që të mm. në këtë koti kushtohet të rëndësi edhe ushqimeve që marin, të, jenë sama, të, të gjithë do të ushqime të gjatë verës të në me pëmë dhe perime. Mm -hmm po këtë të moshuarit mirë kështë me qenë nëse ushqishmëria nuk është mirë e ekuili brume, mm -hmm. aspekti sasjore të cilësor, të marri në disa shtesa ushqimore. Për shumë vitamina C, zinku, seleni, vitamina E, kej këta antioksidanti shumë të fëqishëm që ndikojnë edhe në rritën e imunitetit të organizmet. Edhe vera taj... ka mjaft fruta, përterimet. Po, si jo, këtë ashtë kemi këtë fresta. Mm -hmm. Po, pasaj, kondrojtin sulfati, është shumë i mirë, gjintët në trangoj, o shumë i mirë të kë levis shmëria e njëjeve, e mbanë hidratimin e kërcave, po anë ndimon në ripërtrirën e kërcave. Shë që që ndimon në, në levis e tyre. Ujtë duhet kushtuar kushtu të shmangën temperaturat e mm -hmm. nëzeta, koha kur ka nëzetsi, të shmangët për asyë se është një ngarkese të e te për të sistemit kardiovaskular për ta. Po, dhe stina e verës, A ka smundje të njohura ta quajmë kështu që që manifestohen më shumë gjatë kësaj stine? Po të gjitha smundjet që lidhen me sistemin kardiovaskular, mm -hmm. me mos funksionimin normal të sistemit kardiovaskular, vinë më shumë gjatë. më tepër. Mm -hmm. Se aktivizohet është një aktivizëm më i tepërt i sistemit kardiovaskular, zgjerohen të gjakut, forcohet aktiviteti i zemrës, kështu që ata që kanë një insuficiencë, një pa mjaftu shmëri funksionimit të punës e zemës, këtu veç vje në shpreje. Për këtë arsye, mirë është që të ruhën nga në ambjentet e ngrota, nga ambjentet e hapta, ku s'ke hije, ku s'ka rrëmim të ajrit, po të zgjidhe në vendet e përshtat ku mund të kalojnë këto ditë ma letë. Lëkura, djegja, lëkurës vjenë shpreje shumë, gjatë stinës së verës. Pse po, kjo, është për shkak të pa apo? Sigurisht se po, pa përgaditja organizmit për rezet e forta. Unë mendoj që në, në, lëkura për djelosje du të përgadit, është a qysh ka mesi pranverës du të fillu të përgaditet, njërë që të mos vim dhe i të djeket. Po, nëse ushqemi me ushqimit të cilat kam beta karoten vete njaftushëm, ato do të nëndihmoj të mos djeket lëkura. Pastaj mund kremat të përdoren krema të ndryshme të cilat e mbrojnë dikurën nga veprimi dëmtues i rrezeve të diellit. Përndryshe, do të shfrytëzo kohën për pranverës deri në vjeshtën e vonshme të marrim rrezet e diellit sa më shumë se e nxisim organizmin ta bën regenerimin e vitaminës D e cila është shumë e nevojshme, qoftë për mineralizimin e eshtrave, ashtu edhe për ngritjen e sistemit imunitar të organizmit sa i përket ushqimeve, pa. kemi kujdes tash, dhe pa. ka dhe në Zotit gjithat mirat. Mm -hmm. Kemi për shramot pjepni, kemi në bostanin, bostanin 100 gram të javë dikon 30-37 kilokalori. A ka likopen, ka minerale, ka ujtë mjaftushëm, likopeni është një antioksidant që ka dhe veprim antikancerogen. Mirë po mos gabojmë të hajmë bostanin, fara të t'i gjujmë. Por të dhe farat, hadi dhe farat se këti mirat e bostan janë pikrësht në farat e ti. Disa i marrin i pjekin edhe me qaj i konsumojnë farat e bostan. Pastaj, pjepni. Oshtë në dikun 20-25 kilokalori Ka beta karoten, ka vitamina, mineralet me aftushme, ka lë, dikun 90% i në dhejtë përshin lënka. Edhe kjo farat të shëndecme i ka. Po, shumë. Pastaj domatet. Po, farat e pjepnit, po ato nuk do të mu përty. Ato do të mu tërë, mu blu, mu ba qaj, janë shumë të mira për infekcionit urinare dhe për prostat, problemet e prostatës, domatja. Edhe kjo ka likopen. Parë me ndonë, këtë brej zotin e ka dhamë, po s'ti në mi shfytzu. Një kombinimi domatës me brokolin, ta jep një një veprim antikancerogen shumë të fuqishëm. Po, ha i përdorim si përdorim a i kemë kërën kem, dispozicion. Dhe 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 më tani nuk po përmen një asë një produkt ushqimor të përpunuar, industrial, e kështë të mërë. Ndërkos si në e verës njëhet për helminet. Gjëna është nëse i lojmë ato që ka e naturali, orientomi nga ato që i ka përgadit dora një mm -hmm. dora një gjithmonë gjithë përmën në bon bimin përgaditje. Pa. Dhe kash, që ka përgadit, si ju, ajo është e pagabim. Për këtë arsye, tash të kushqimet e përgaditu Vesh kur s'ka shi banë edhe breshër. Kështë që kur si kemë ushqimet freskëta, atëherë duhet të orientu në këto tjerat. Për ndryshë, gjithmonë kur është me zgjedhë, atë e marëm këtë naturalen, apo këtë që ka përpunu procesumën, unë shkoj shkaj ka naturalen atë bëjmë aktivitete fizike në qendër të fitnessit, apo në naturë. Gjëthmonë jam për naturë. Gjëthmonë e rio do të më qenë i lidhën për naturë. Kjo është aje që pa da duhet pa tjetë. Si duhet me menagjuar situatën me, me helmimet që ndodhin, nga ushqimet? Në stil... Po flasim pak edhe për këto ushqimet të përpunuara, pa, apo që përgaditën në shtëpi, që e vërat në ndryshme? Helmimet në ushqim në zakonisht zakonin shvim për pak kujdesis. Mm -hmm. Me qenë se gratë kërë ato përgjeqësit për ushqimet, ashtë më stëmë akuzojnë po, që po të skrimi në gratë. ato jenë përgjeqësit për, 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 të për, për, si duhet për, për, e verës Mm -hmm. Mishra, gjeldra, nuk do të në furra të e po jashtë, po i kumë disa si mbulojnë apo i lajnë të mbulume, këtë temperaturë. Se është një moment ideal, shumë i mirë, për me u zhvillu bakterit shumëta, që datë këshime shumë të Pa, duhet të frigorifer. Frigorifer, gjithësësi. Pastaj... Në vakum, nëse në rumë për koma gjatë, gjithësësi. Mm -hmm. Ushqime që në byllë në vakum, dikom për pes herë rritët që ndrushmëri atyne, krasu me ato që nuk... Po, rringrohi atyre, a gudhët të ndonë më shumë? Jo, jo më shumë se një herë. Mm -hmm. Jo një... Përgatis një pasole një hapo, të <laughs> ke përgatit një gjelë, mm -hmm. ke hangër, ka te pru, se gjuj, rruje. Në edhe një herë mund të shpe konsumu, po jo edhe 3-4 herë tjera. Mm -hmm. Një rringroje mjafton. Po, po, gjithashtu vinë shprej infekcione. Edhe më falë, po, më falë, vetëm të ushqime. Tek ushqimet. Në këtë kët ko duhet përdor ushqimet sa ma naturalet, sa ma të papërpunume. Po. Këtë gjeldrat ndryshme verore. Të shmangim ushqimet e randa. Salatat janë shumë të mira, i ndyrnat në asë një mënyrë. Ato që kanë shumë përgatit me fërgesat në asë një mënyrë si të mos në këtë kohë të verës, po në asë një kohë, në asë një stilë, fërgesat, uh, unë jëmë kunder fërgesat. Qdo fërges, kryesisht uh, gjatë fërgimit, ty moset të vajë. Qdo ty moset të të bënë që të formohen disa substanca kancerogene. Disa, kom ras me disa klient, uh, ta shtot, une gjitha fërgesat i bëjmë me vaj u lirë, gabem, Ajo lirit unësa e di t'i kumë pikën e ty mosës, djekë e se ka në 107-108 gradë, po i lullet djelit është t'i në 107 dhe atë t'i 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 kumë. Tash nëse duhet pa tjetër dhe shka mu balit përdorët, i lullet djelit, se ka pikën ma lartë ty mosës, po fërgesave është një t'ju shmangjemi, e se ka mundësi në formë naturalit përdorën, ose me zirje, Po me avull. Po zirja po, është është muhabeti. Zirja, zirja avulla po këto me avull këto përgatitje sot më të, të mira. Po. Kras helmimeve, uh, po po dëgjojmë edhe për infeksionet që manifestohen gjatë stinës së virus. Pse ndodhin këto? Po unë kisha më lidhën këto ndëgjat arsmuin me thënë se po bjen imuniteti. Imuniteti bjen veç nëse nuk në ushqesh si duash, si duhet. Mm -hmm. Ajo mos ushqyshmëri mund të të bën çdo kohë mbrana vitit. Mm -hmm. Ndërkaq, infekcionet në ndryshme, unë ma shumë kisha mi lidhet nëse janë pyte të kë uh, helmimet të ndryshme, për ndryshme të këqergullimet, ushqimet, jo të kontrolume si duhet, për ndryshme infekcionet me këtë stin mund të lidhet dhe një infekcion i lëkurës, mos pasrimit mm -hmm. sa duhet pas në djersitjeve, ato mund shkaktojnë infekcionet i lëkures. Për ndryshme, uh, nëse lidhet me imunitet, nuk ka ndonjë arsye të plotë, për shkak gjitha ushqimet e mira i kemë gjatë verës, ku mund të ngrisim imunitetin tonë. Pa, mirë, po flasim tani pak për moshat. Pa. Cilat janë moshat më të ndishme e, gjatë stinës së verës? E, fëmijet e moshat e shtyme. Këto e në moshat më të ndishme. Fëmijet të thamë për shkak nuk e kanë zhvillu mekanizmi në djersitjes sa duhet, a me mekanizmi në djersitjes në në dirimin e nëzetsisë mbërëndshme që akumulohet që pa. të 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 Edhe nuk e kanë ndjenin e etjes, nuk e kanë në zhvillu me sa duhet. Mm -hmm. Një mos kujdes të këfëm ju mund shumë shpejt të pësan damet nga në nëzetsia të e përtë. Ndërka që moshat e vjetra, për shka këtë prej moshës 40-45 vjeqare, me që arrijet me qëdo personë, E, që do person e gjenë ajo që të ketë një plakje fiziologjike të sistemit kardiovaskular. Zemra ti i përgjusmon po thuj se aftësit e saj funksionale. Kështu që në moshët e shtyme, në personat që kanë edhe ma herët mm -hmm. e përmendëm, nëse veç kanë pak shenje të një pa mjaftu të sistemit kardiovaskular, në kote në zëtsis mund mu manifestu problemet mirë është që këto mosha nuk lypet në do një angazhjim shumë i madhë. Shmangit ditët orë të nëzeta, që ato që do mosh është mirë të shmangë, jo e të moshat të shtyme, moshat të reja, që do mosh du të shmangë orë të nëzeta, dërka që mo, këto dy moshat që përmendëm me shmangin nga këto orë, hidratim të mjaftushëm, ushqishmërit të mjaftushme, pa fësë një problem do t'i të i Be, kur, kur folëm për, për fëmijet, si foshnjat janë më të rezikuar nga i nëzete? Po, sigurisht se po. Sigurisht se po. Pra, po, foshnjat, po, foshnjat fatë mirësisht nuk mon dalin mm -hmm. dalin, nane. Nane, po dalin vetë në ortë më të nëzeta. Nëse dalin, aty den me nanën e tine, po, ma, me prindin, e prindin vetë se përbalon atë në zetësi. Po, më pak hajgare, se prindin vetë nuk e qëtë foshnjën në ortë nëzeta, në, në dhjë, nuk e ekspozon. Nërka që fëmijet e veqëllë, që nuk i ki fort në kontrol, dalin me shok me lujt, e atër kër dalin të një një futbol, një një loj në rrug, atër mund të kënë pasoja, mund të kënë probleme me nëzëtësi. Ndërka që edhe veshës du të mi kushtur nëzëtësi. Po, do të flasim, do të po. flasim uh, për veshjen edhe uh -huh. edhe për pastrimin e trupit madje. Në pjesën e dytë të emisionit të dashur miq, kthehemi pas pak për të vazhduar këtë bisedë. <mys> Me doktor Agron Rëgjepin po flasim për stinën e verës dhe në vazhdim do të vazhdojmë biseden lidhur me kujdesin që duhet të kemi gjatë kësa i stinë. Doktor, para pauzës e përmendët që është tjene veshjes edhe këtu duhet të ndalemi. Si duhet të jetë veshja jonë gjatë stinës e verës kur kemi këto temperaturat larta? Po veshëm bathja. Po sigur se duhet pasur kujdes, duhet kushtu rëndësi. Um, Preferohon të jenë gjyrat të qelta Mm -hmm. të cilat i reflektojnë, i largojnë rrezet e djelit, mm -hmm. jo në gjyrat e erta që i absorbojnë rrezet e djelit. Pastaj, nëse bojmë aktivitetet fizike të eksportistët, preferohet që robat sportive të jenë sintetike, jo të pamukta. Pa mm -hmm. Nisë marrin të pa dalin në gërmi, takë që i kejmë këtu në Prishtinë, apo dalin në atyrë dhe veshën të pamukta. Nuk është e preferume, parës ju se pa mukta, roba e pamukët lakët, e mba në lakështinë, dhe më ndëjnë në ndënjë shumë detë mund vjenë të një eftofje. Dërka një që roba sintetik, fruen... po, roba mm -hmm. sintetik e rrëshqet në djersën, mm -hmm. nuk mbetet aty në djersëa. Personat që rrinë në shtëpë, apo kanë mm -hmm. aktivitetet ditore, te ka ta mund të marën me veshjet e pamukëta, leta, cila të sigurisht se posat në djërësitën që pritët djërësitët do të ndrohen ato. Qarapa do të mundru gjësë si, jo gjatë të nditës mjë majtës, se për shkak djërësitës aty kryot një ambient fenomenal, u zhvillu e shumë mikroorganizma. Shumë probleme që oftë mikotiket, mm -hmm. kamve, apo probleme të ndryshme. Edhe mirë është të robat gjëra, jo të ngushta, jo të mm, fix për trupi, po t'ja mm. pak sa matë që anë, me të regatë së Për përmen, me të kujdesi për edhe, edhe, edhe për këmbët gjastinë së verës, edhe mos ata që nuk preferojnë bartin e qërapëve, përballen me qarje e këmbëve, themrave, kështu me radhë. Ky nuk, është një, problemi një, që vjenë si pasoj pa? e, e mos kujdesit? Mirë, aty tash duhet pak një kujdes, këmbë, Sa e që nuk mba qërapë, mba sandale, apo diqka tjetër, aj do me më gjësesi qëto, kush do të më kushtore në si kamve. Vinë ato pjesë nekrotika, ato pjesë të lëkurës, ato do të më pastru. Edhe më sigurisht se do të më me kremat të ndryshme, ka që të zbutë të lëkurë. Më shqy ndryshme, ato qare mund të thelon, edhe mund të jenë shumë vendet të përstashme për zhvillimin e mikroorganizmave. Pra, të veshja, ka rëndësi, materiali, në gjyra... Gjësësi, gjësësi, edhe tjetë një veshje komode, pak sa ma gjërë, që një që të kemi një ajrosje të organizmit. Jo më shtetje që të batin djërësitja, edhe mm -hmm. më ndihë mund të vina dhe të eftofje të ndryshme. Të kjetë një komoditet, një të ashtë po thamë të jetë si fustan, pa. po të ashtu një komoditet që mund të kjetë aerosje mes, ve, mes robës edhe trupit. trupit. Dhe e, përmendet që kur gjërsiten njerëzit, oh. duhet ndrua roba. Oh. Rëjedhëm jështë duhet bërë edhe, edhe pastrimi trupin. Pa tjetër. E, kur jemi të pastrimi, ka shumë rëndësi e, që të ndodhë më shpesh gjatë stinës së verës, apo jo? Po gjëse si ndjerës do të largu. Mm -hmm. Nëse mbetet ndjerësa, në tash ajo e, organizme ka qitë jashtë. Po nëse mbetet në kur, mund të absorbohet Tash në, në si, përfaqën e lëkurë, sa e kur absorbot, organizme detekton si diqka të hujë edhe hmm. e luftën. Që që mund të ban puqëra, mund të ban infekcionit në ndryshme në lë lëkur, të mësë mbetë hmm. e lëkura e pastër. Për këtë arsye preferohet pastrimi të batë, pas, bat, pas Me një qfar, djersve. U? Po, nga pimë është, po, po në dëgjë, u i ftaf të ep një ndjenë të një freskimit momentit, mm -hmm. ashtu si kurse u i në ftaf qepim. Mirë po, në kohë pak ma gjatë, nuk ta hek uh, atë uh, në ku është ideja uh, e pastrimit të, të trupit? U kështu, nëse na tash bëjmë një dush me ujtë të ftoft, mm -hmm. ne do të, do të largojmë temperaturën e tepërt. Po më starojmë se prap, si kurat ma herë që spjegova kërë pim ujtë në ftoft, sinjale do të shkojnë qendrën termoreguluse që një ftoftësi në trup e ka, është zhvillu një ftoftësi, edhe organizmi fillojnë me regjeneruë mandej temperaturën shumica që bajnë që e ka pas këtë shprehit të pastroj me ujtë fëtë, e vrenë që mas një kohë, vetë veti ju fillan një ndjerës mi ka plu. E është për shkak që ati regenerimit të temperaturës që organizmi e bajnë. Se ka një, një kundërshtim me po, arsi... temperaturës e branshme, po, jo, po jo? Jo, jo, organi... nuk ka kundë, po, nëse njërë uh -huh. që ujtë fëtë, po me më mrendin, më se organizmi gjithmonë të nëton të, të arunat homeostazë, në atë mirë qenë në normale, po, të që po, nëse kemë temperaturë tepërt, përmes djersitjes e largon. Nëse kem temperaturë të ftoftë jashtë në ambient e, e gjeneron temperaturën organizmi, që mos të ketë lëkundje. Nëse ne kem bë pastrim me ujë të ftoftë, ne tash organizmin e nxisim në që të bëjmë një regjenerim të temperaturës. Për këtë arsye preferohet që temperatura e ujit me cilin pastrohemi të jetë e ngjashme me temperaturën e lëkurës, diku 36-7 gradë Celsius, që i bën një ujë i vakt, jo zet, po, as i nëzët, po asiftoft. Kështu përdoret për edhe, edhe për foshnjët, fëmijët, kur kanë temperatura, preferohet po, kështu nga pediatri. Po, diotri, po, pa tjetës, ajo e tërhjek temperaturën, po, ajo e temperaturën e tepërt, edhe mm. len e mm. len temperaturën normali. Ujë është anë që e merë. kjo qener. ndikon shumë. Mm. Uh, po, të kështu një, një, një si ndikon. Mirë po, edhe të kështu këto ditë të zeta, mm -hmm. e, pastrimi trupit mështë bat, asmi ujë tepërt në zetë, po asmi tepërt të fëto gjinde temperatura e ujët e gjajshme me temperaturën e të Po thamë, aty dikon konë 36-40 gradë, jo më shumë. Pa, mirë, flasim tani për e, pak më shumë për aktivitetet fizike, përmendët që duhen me u edhe gjatësinës se, e verës, si. normalisht, por si duhet menagjuar? E kështu, e, aktivitetet fizike, nësë një mnyrë këtë në zetë, jo. Edhe këto, unë po thomë që të aktivitet është mirë në orë të në zetë atë sh aktivitetet fizike preferohet të banë ose në orët e hershme të mëngjesit, mm -hmm. ose në orët e pas ditës së vëndshme. Po duhet pasur kujdes shumë hidratimit. Sportistët që bajnë aktivitet fizik, mos të hynë aktivitet fizik të pahidratumë si duhet. Qëka do të thotë kjo? Po, kjo dita dita të të që Po kjo do të thotë që gjatë ditës të konsumohet mjaftushëm, mm -hmm. dhe të dikon 10-15 minuta para fillimit të aktivitetit fizik, duhet mm -hmm. të apin të dikon 300-500 ml ujë. Një shishe e vogët. Ashtë një shishe e vogët, po jo ma herët uh -huh. edhe jo ma vonë. Po gjatë aktivitetit gjatë, fizik? Gjatë aktivitetit, veç njerë këtu të uh -huh. ndalemi. Po? Pse jo ma herët, për asyë se aktivizohet sistemi urinar. Uh -huh. Më një do të këtë e lashen gjatë të fizikë. Fizik, po, ndërka që 10 15 minuta, është një kohë mjaftushme që të fillan mu eh, rehidru organizmi, me marë ujën, po jo me njerë, tash po e justitre, po hi aktivitet fizikë, si kemi pasën probleme me lukët. Mm -hmm. Se uj e ndes ka dëpërtu në pjesë tjera traktit tretës të absorbot. Për këtë arsye, me ndohet dhe të pesmët minuta është koha ma e mirë. Mm -hmm. Kur do të absorbot uj, do të largohet për luktit, nuk do të kem probleme as me aktivizimin sistemi të urinar e as me turbulenca të ndryshme në lukt. Nërka Gjata që aktiviteti. gjatë aktivitetit fizik, tja në pojë për cilëm kampionatin në Evropian. Mm -hmm her pasere ndalet aktivitetit, gjithë marin edhe hidratohen. her pasere edhe kur do që të lëndohë, dikush ndoshta me qëllim, dikush edhe pa qëllim, ba që është lëndu, tjerë të mlidhen të dy tabore, të të mlidhen dhe pinuj. Këtë kjo është me qëllim që të ba të rejdrimi i mjaftushëm. Dërka që në aktivitetit fizikët kontrolume, ku të formës e stërvitjeve, preferohet që sportisët në vazhdimësi të kenë ujnafër bëjnë një aktivitet fizik, këthejt, e merë një glënk, pra vazhdojnë, glënka, glënka të mirët. Jo për një herë me pi një dy gota, po një shishe, se probleme ka me pasë. Nëse do më me pasë problem, po me barë rehidrimin si duhet, glënk, glënk. Nga dalë të pjetuji. Me ka efekt. Ashtu si që ka thonë, sa mi ju, bre, Në ujë që pjenë nga dalë pra, njër... da e shunë jetit. Po pra. E pas aktivitetit fizik tash, mëse fillim mes, po shkojmë edhe në fund, Njëm. po. Atër është shumë e rëndësit që rehidrimi, dikon dhe i 85%, bat mërëna orës të parë, eventualisht dytës. Sa qysh me matë sportisti, sa ka pi uj, sa ka nevoj me pi uj, matutje. Dhe të matë peshë në vetë, parasim e hyrë në aktivitet fizik. Dhe të matë Njëm. sa ka pi uj, edhe peshën fund pasi që ka darë për aktivitetit Ashtë, fizik. Duket një disiplin ko gja... Jo, jo, një herë e matë, s'ki nevoj që dojrë me matë. Mm -hmm. Një herë edhe edhim pra për cishë sa ke nevoj për lanqe. Edhe mandej ndej edhim sa këtë ke me pi për me rikëthy gjende që ke qenë para aktivitetit fizik. Ta -ta. Mandej, ndej, du të remineralizimit, marës e të mineraleve, aty orën e parë dytën, më ushqimin edhe për mi këtë, mi mbushë e zërë. Dhe ambienti mëj mirë për sportistët dhe për qita ta që zhvillojnë aktivitete fizike është është ambienti jashtëm. Po ata Nësë që kryen këto aktivitete fizike sportistat në ambientit të branqëm, e, sa ka rëndësi ajeri, pastaj Shuto. temperatura, ambientit e kështë në ratë? Në gjë, për temperatura, po kontrolohet. Mm -hmm. Si ku në po atë disa balon sala, mm -hmm. kanë hapin ato ansorët e ka kontrolim temperaturës. Për pun të ajrit, ato që s'kanë mundësi me pastru ajrit, më prapë po mendoj që ndoshta më e arsysh është me ba aktivitetin sa mos me ba fare. Aja është preja ah. kur s'ka shiba në breshër. Për mm -hmm. ndryshe, prapë nëse është me zgjedh, natyre, ambienti hapë të mirë. maj mire. Mire. Punëtorët, ata që bëjnë punë fizike, në nëndërtim të ari, edhe të tjerët e, i prana ambjente të jashtme, si të menagjojnë temperaturën krasë punës e vështirë që kanë? Po, nëse veshë nuk kam e ndu punë dëndësi, mm -hmm. temperaturët larta nuk punonë në punë shumë të randa, nëse nuk janë kushtet si duhet. Ate të pak të punëtorit dhe të mendonë, dhe të ketë një veshë si duhet, për vetën e vetë ta ketë një kapel, mos të bjenë direkt djeli kok, të bënë hidratimin si duhet, ajtë sa ka mundësi të shmangë djelin. Ka mundësi në do shtatën vendër ku ka hije me punu, po nëse veç duhet në djel të punën, të pak të në siguro një kapel, të amon të për djel, jo kapel dimrit, mm -hmm. po të amon të djelit që e mbron nga ndikimi direkt i djelit, edhe hidratimit i kushtorën, si freskimit her pas her edhe ka punën e vetë. E për... besoj që gjithë ata që bajnë punë fizike, kanë qasit e ujë, mm -hmm. të pak të natuje kanë qasit pa pare, ujën e pishë, pa. mund të ba të freskojnë, mund të ta pinë ujën, duhet ta pinë pa tjetër. Sigurisht. Dhe ka prej tyre që punojnë në ambjente të, të brendshme, ku ka klimatizim. Qështja e klimatizimit, përdor, përdorimit e klimës, si duhet të funksionojnë, në qëfar temperaturën, në qëfar gradë um... duhet të qëndrojnë, Klima po, në këtë rast. Po, gabimi maj madhë është, uh, unë shumë veti kritikoj, mm -hmm. elëshojnë klimën minimum. 17 gradë, 16 gradë, saj kanë po elëshojnë minimum. Gabim është. Klima duhet të të dikun 22-23 gradë se të sios. Unë e di kërë në haqë, në qabët, mrena 17-18 gradë, jashtë 50 gradë, pas nisë ka pëshlu aty pa e qeni ftofut, pa e qeni smut. Nuk është aje mirë klima duhet tjetë dikun unë e preferoj për vetën të 22-23 gradë. Mm -hmm. Ajo është ma e mira, kur nuk i problem. Mos e lehen direkt me tra, edhe lehen, uh, le të vjen në njërë të vazhdushme, po për një herë, po në nësasit vogël, e ki edhe aty me ato shpecit. Le e shpecit të vogël, temperaturë 20-22 gradë, se si usë dan nga dalë ka me marën ambientja të freskin. Mm. Jo, për njerë, pe boj frez, mande dhe i delë jashtë në zetë, ajo nuk është të shëndetshme. Dhe flasim pak për ata që udhthojnë hmm. me autobus, me makina personale, me tren, format në dryshme, e, si duen menagjuar këto situatë? A tyre... duhet edhe, edhe gjatë udhtimit të largohemi pak në oraret e nëzeta? unë në mendoj që, po gjëse se, po unë mendoj që udhtimet e gjata, hmm. gjithmonë banë kote vanshme, shumë në orë të pas ditës, në atë në utojnë, mm -hmm. kër është ma freskë, Pastaj, mrena i kanë kushtet i kanë, kështë që tash i kanë të mira, kanë kondicioner mm -hmm. gjithë kanë. Edhe aty mund të të prohet po, me këmim. Po tash mund të prohet, po është dikush aty që e kontrolon, më mm -hmm. smelon me u të pru. Pa. Po, mm -hmm. edhe ti kushtojnë në cikë që thamë lanjëve të marrin sasit me aftushme. Besoj që ata që vozitin në distanca ma të gjata, her pasere, do dy or, or, dy or, të pak të gjdo 2 orë, një orë, 2 orë, apo 3 orë vartësirë, po mos të qojnë a gjatë, bajnë pa disa minutëshe, të cilat bajnë që të këndelësh, këthil është, më shaj të pasë të pak, edhe ma i le do tjetë utimi, sigurisht. Normalisht, falim dirit shumë për këtë bisetë. Në shumë, në shumë, në shumë, në shumë, në shumë, në shumë, në në shumë, në shumë, në